أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الله تجد مشيش من مشيوسك فلندريمة تكلمة الله تفوشتو باشا لبكين يا الله تشوفش بتدبور نتي محمد عليه الصلاة والسلام بفاميليا نتي تباصر لتدبور بشوكة نتي بسنين dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasën rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, jemi tek surja Mujadele, kjo sure edukative, e cila, sikur se thamë dhe në mësimin e kaluar, ka zbritur në Medinë, ka zbritur në Medinë dhe konsiderohet nga surat e fundit të cilët ka zbritur në Kur'an. Në vitin e 9 të Hijrit, më thonë një pjesë mirë të ajeteve të saj, kanë zbritur në këtë kohë. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Sikur se thamë kanë qenë arabët, ose më mirë banorët e shkretë Tirës, që në gjuhën letrare gjuhën el-a'rab, arabët si që kanë gjenë ma shumë ta në folë me sot, kanë gjenë ta të vrashë njërës pak sa të serë. Dhe të regohet se erdi një delegacion të profeti sallallahu aleyhi wasallam nga fisi Benu Temim, nga fisi Benu Temim. Dhe kur shkon të gjamia profetit sallallahu aleyhi wasallam dhe pranë gjamis profetit sallallahu aleyhi wasallam ka qenë edhe shpit e gravët profetit sallallahu aleyhi wasallam, se kur është ndartu gjamia, janë ndërtu të shpit e gravët profetit sallallahu aleyhi wasallam aty pranë. Dhe ata u futën e gjami dhe fillun duke thirrë me të madhe, o Muhammed, o Muhammed. Dhe ishte një kohë në të cilën pushon të i dashmion sallallahu aleyhi wasallam. Ka qenë i dashmion sallallahu aleyhi wasallam që pushon të në kohën e drekës. Dhe ishte koha e rehatis së ti sallallahu aleyhi wasallam. Dhe kur erdhen ata dhe e thynat e moralin ose në usodhen mirë ashtu si kurse duhet, dhe nuk gjetën mënyrën e përshtashme në i thirë profetit sallallahu aleyhi wasallam, atëherë zbriti ajeti Kur'anit ku thot, innel ladhina yunaduna kamim wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Pjesa më e madhe e atyre të cilët të thirrën ty, do të thon pranë dhomave, prandaj ka marrë edhe emrin suratul hujurat, hujra do të thot dhom, hujurat është shumë si dhoma. Pra ato fillon duke thirrë pranë shpirtit profetit sallallahu alajhi wasallam dhe qëfar thot pjesa më e madhe për e dyne, nuk mendojnë mirë, nuk mendojnë mirë, ishe në tërheqje vëretje, dhe Allah subhanahu wa ta'ala dhe një edukim për ta që mos ta bezdisin profetin sallallahu aleyhi wasallam në atë kohë në të cilën a i ka, më thonë, qëtësin kohën e rahatis së vetë. Dhe ka qenë njëri për i tyre, të këti delegacioni ka qenë Al-Aqra ibn Habis, emri të cilit nga përmendet edhe në një hadith tjetër, po edhe këtë kjo hadithi tjetër të regohet vrajshësia dhe ashpërsia këti sahabiu të ndëruar.
Çfarë thot? E pa një ditë për ditë është profetin sallallahu alaihi wasallam duke puthur njërin nga niprat e tij, edhe çfarë thot? Thot, a i puthni ju kalamojt? Vallahi thot, un kam 10 kalamojt dhe s'kam puth asnjërin prej tyre. Dhe thot profeti sallallahu alaihi wasallam, a çfarë bëj unë kur Allahu e ka hequr mëshirën prej zemrës tate? Do të tregonte vrasësinë dhe ashpërsinë e tyre. Pastaj thot Allahu subhanahu wa ta'ala, "Wa law annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim." Edhe sikur ata të ishin të durueshëm, të duronin, të prisnin derisa ditë profeti sallallahu alaihi wasallam do të kishte qenë më e mirë për ta. Ky delegacion pa të ardhur në qëllim në Medinë, në Rasulit, nga njëra anë për të bënë musliman, nga ana tjetër erdhën për të bënë ndërmjetësim, sepse i dashmion sallallahu alaihi wasallam në një betejë që pat me një fis tjetër, pat marr disa robër prej tyre, pat marr disa robër dhe erdhën këta si ndërmjetësim tek profeti sallallahu alaihi wasallam në mënyrë që ti lironte ose ti paguheshin, domethënë, t'u pagonte atë haraçin që takonte. Dhe çfarë thotë? E sikur të duronin dhe mos ta bezdisnin profetin sallallahu alaihi wasallam, ndoshta ai do t'i kishte falur të gjitha ata robrit. Do t'i kishte dhënë edhe pa pagesë fare, edhe pa dëm shpërblim, se i dashmion sallallahu alaihi wasallam disa i falin dhe disa tjerë ata paguën atë dëm shpërblimin që duhej. Wallahu ghafurur rahim. Dhe dijeni se Allahu subhanahu wa ta'ala është falës i madh dhe i gjithë mëshirshëm. Pastaj lezet të dashmë thot Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë surat madhe, ja ayyuhal ladhina amanu, o ju që keni besu, dhe thamë, kjo është një thirrje madhështore për gjithë besimtarët, që duhet i vejnë veshin, se çfarë do të thotë mbas kësaj. Dhe është një madhërim, edhe të më thëmë një ndërim për besimtarë që Allah subhanahu wa ta'ala u drejtohet atyre në emër, o ju që keni besu, in gjaëkum fasikum binebejin fetebejin, në qovë se ju vjen një fasim, një njeri i prish me një lajmë, atëhere që artësojeni këtë lajmë. Qëfar ndodhi? Ndodhi që profeti sallallahu aleyhi wa sallam dërgoj një person për të mbledh sadakat, për të mbledh zakatin nga fisi Benu Musmalik. Benu Musmalik, ata herdhën, u bënë musliman ke profeti sallallahu aleyhi wa sallam dhe u këthyn, u bënë musliman dhe shku në fisin e tyne i pa qëmëcu profeti sallallahu aleyhi wa sallam se qëfar kishin për detyrime, bitis tyre dhe zakatin. Dhe kur ho erdi koha me mbledh zakatin, dërgoj profeti sallallahu aleyhi wa sallam një person që quhej El Walid ibn Utba ibn Abi Mu'id. Dërgoj këtë personi që të mblete zekatin dhe të jasit të profetit sallallahu alaihi wasallam. Mirë, po këtë personi, midis ti dhe këti fisi, ka pasi problem. Më përpara. Dhe kërë e një gjoj fisi, kërë e një gjurë të fisi Benu Musmalik se këtë ka hartë, dollën me e pritë, dollën normal, se e kishtë dërgu profetit sallallahu alaihi wasallam. Mirë, po kërë pa këtë që ata dollën, i një fujka. Ju kujtua jo problemi i vjetër që ka pas, dhe u thyrë mraqë, edhe qëfarë, shkojnë profeti sallallahu aleyhi sallam duke thonë, ata e ndalun zekatin dhe deshen me vrahun. Nuk deshen, refuzun me thonë zekatin dhe deshen me vrahun. Natyrisht, profeti sallallahu aleyhi sallam u mërzim shumë dhe dërgoj nisi Khalid ibn Walid e qoj të këfisi. Qoj Khalid. Mirë po i tha që mos unë zito, me vëpru dresa të shofër që të morë shvesh haberi. Dhe ku shkon Khalid atje, arrin natën të këfisi dhe qo disa nga sahabët që me morë vesh lani, qarjen duke bo. Dhe thet i thot, valla e thot, ata e thirën e zonin e falin e mozin. A janë muslimon. Dhe ku shkoj të nesën Khalid të këta, dhe i pyti, tha, valla e tha, s'na ka hartë njeri gjofë. S'na ka hartë njeri me në thonë që profetis sallallahu alaihi wasallam ka kërku me morë sadakan, me morë zekatin. Dhe kthehet Khalidi dhe jep lajmin profetit sallallahu alaihi wasallam. Kurse në një rivajet tjetër të kësaj ngjarje, çfarë ndodhi? Ata e dishin se profetis sallallahu alaihi wasallam u erdhi haberi që ka dërguar person që me morë sadakan. Dhe kur pa që ajnë u fonu, për shemën e zemë rrugë dhe i final vetë, bon një ditë dy, kanon një javë,
ku shkoi ai? Kujtum se mos ishte mërzit profeti sallallahu alaihi wasallam dhe u nisën për shkuqe profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur arritën tek profeti sallallahu alaihi wasallam i pyeti pse na lut zakatin dhe pse deshet me vra atë që unë dërgova. Tha vallahi e dërgoi Allahu. As nuk na ka kërkuar gjë, as nuk e kena pa, nuk ka hart kene që me kërku zekatin. Edhe zbret Allahu subhanahu wa ta'ala këta jetin duke i këshilu muslimonet që jo për gjitho kujt me mor lajnin. Edhe jo për gjitho kujt me i besu. Edhe mos me vepru para se sa me usiguru. Dhe qëfar thot? Ja ejuha lëdhina amanu in gjaakum fasikum binebe in fetebejeku. E qovë se ju vjen juve një fasik. Fasik, gjuhën e shëriatin, gjuhën gjdo person i cili bën një gjunaf të mëdhë. Bën gjunahe të mëdhoja. Në shumë ajetë në Kur'an është cilësu këtë term edhe për qafirin. Pra te që mëhonë Allahu subhanahu wa ta'ala nuk besonë Allahu. Është konsideru si fasik, një një prish, një da. I cili ka deviju nga rruga Allahu subhanahu wa ta'ala. Mirë po, konsiderohet edhe aji i cili bën gjunahe të mdoja. Aji i cili bën gjunahe të mdoja, për te Zotin arrujt, por se ka shumë gjasa që të shkojnë zjarë gjehnemin. Në qoftë se nuk bën tobe, pra në qoftë se vjen një person i cili bën gjunahe të mdoja, edhe jep një haber që cënohet dikushi, ose vjen një haber nga qështet e Facebook në të siguru, Fëtë bejenu e në të sibu kallën një gjehale, që mos ju të veproni një diqka, të erdi thamë, filoni, është njës për të vra, shko tjene e vrë. Edhe kur dhe që ajka hartë në është, mësjaru muhabetin, s'ka pas asë qëllim të keqë asë i gjohë. Edhe shko tjene e vrë, pra e në të sibu kallën një gjehale, të gjukoni për një popull ose të veproni, edhe ju jeni një ram, nuk e dini të vërtetën e qesis, fëtusbihu ala ma faaltum, na dini. Edhe pas taj bëhë një pishmanë, të ikim një pishmanë, që pse bëhë në nënkët. Pra duhet që robin duhet në usiguru për i diqka. Për para, për shdo haber që i vjen robin, është e mira që ajtë sigurohet për lajnin. A është nga kurimet sigurta, si është e vërteta, të erdi një kushi, tha për njonin që filonit ka shaf, filonit ka fëndu, filonit ka thonë për ty këshu, shko dhe ka dhe vetë, sigurohu, qërcoj e njërë meselen si është. Se ti në qovë se do t'i besosh kësaj fjale që i fillim, qëfar dhe t'a morë shimata tjetëri. Edhe në është ta më të shpëtoj goja dhe ty, edhe ti të fillosh të folësh për te. Po kush, aj të gëdhën të folasi për mu, unë i kam bërë këtë, e kam një mu këtu. Pra fillohë duke para gjipu. Por se e kundër ta, qovë se ty të vjen një haber, në të cilin se nohësh ti, ose personaliteti, ose deri jo, ose në dhe i diqka, atëherë si kurohu për lajnë, mere, nuk është tërë për shkuke vlajnë muslimon, o dhla, ka hartë kjo haberë, si është e vërdeta, atë kam një hak gjohë që ti e ke thonë këtë fjallë, me i qartësu qështje, edhe jo me e besu që do fjallë që thuhet, si do mos ku ka të bojë me vlajnë muslimon, se një qofë se do besohen, atëherë do përqahen e do futet shëjëri, midis muslimonve. Gjithashtu dhe zëndashon, të ky ajet Kur'ani, morim edhe i fajde tjetër. Morim edhe i fajde tjetër, që në qoftë se vjen një rob i mirë, që ne njohim për fen dhe emanetin e ti, vjen me një lajm, vjen me një haber, djetarët e kanë morë për bazë fjallën e ti, për derisa është i njohë, dhe më thonë, në personalitetin e ti dhe në fen e ti. Sepse dhe zëndashon, shëqëria islame, ku ndërtohet? Shëqëria islamë ndërtohet tek sinceriteti i përbashkët. Ndërtohet ke sinceriteti i përbashkët. Pra ndaj dhe i dashmion, sallallahu alaihi wasallam, kur është pyetja, a ka mundësi me qenë muslimon i zinaqar? Ka mundësi. Ka mundësi me qenë shumë? Ka mundësi. A ka mundësi me qenë muslimon i gënjeshtar? Jo. Me qenë muslimon i gënjeshtar? Jo. Sepse në qovë se do tjetë gënjeshtar, do humi ajo siguria, do humi sinceriteti. Do fillohet, muslimoni do dyshoj të gjithë, jo. Por se ka hartë, me qenë një shëqëri e pasër, edhe mos të cënohet kjo, pra ne një qovë se vjen një personi dyshim, me një lajnë, a
Atëherë ne duhet sigurohen që të ruhet kjo pastërtia e shoqërisë. Ne lutim Allahun subhanahu wa taala që t'i bëj punët të tona të pastra. Dhe të na japi neve sinqeritet. Thot pastaj Allahu subhanahu wa taala wa'lamu anna fikum rasulallah. Dijeni se në disi ju shkeni profetin sallallahu alaihi wasallam. Pra nëse ju dëgjoni ose do mashtroni, është akoma gjallë profetit sallallahu alaihi wasallam të do të bi shpallja. Ose dijeni se keni profetin në disi ju, prandaj jini të me edukat, silluni mirë me te. Silluni me profetin sallallahu alaihi wasallam me respekt. Lau ju tiru kum fi këtini min el emri la anittu, në qofë sa e do t'ju binte për shdoj gjo që ju doni, se u i rëtu sahabët, herë dhe lani kërë si ka mundësi që ata të refuzen fjallën e profetit sallallahu aleyhi wasallam, la anittu, dhe të boshit gjina. Walakin Allah habba bejlejmu l'imana wa zëjjenehu fi kulubimu, por se Allahu subhanahu wa ta'ala deshi për ju besimin, dhe e zbukuroja atë në zemrat tuja, e zbukuroja atë në zemrat tuja. Wa kamraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Dhe ka ndaluar për ju kufrin, mohimin, edhe kundërshtimin, mos bindjen ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Çfarë thot profeti sallallahu alaihi wasallam? Në shumë hadithe tregon që robi nuk shikohet me aparencën e jashtme, porse shikohet këtë devotshmëria, dhe devotshmëria është ajo e cila reflekton ke njeriu më pas. Inna Allahe la jendur ila suarikum, wala ila eqsadikum, wala kin jendur ila klubikum. Allahu nuk shikon formën e trupit, ose njërën e të njërit për jush, porse shikon zemrën. Njëherë për jersh, Umeri radiallahu anhu pa njërin duke lëviz shumë në namaz. Shpesher robi, dhe i herë më të mësohet dhe keqe dhe fillon e bëm në vizje të pak komandume. Qëfar thot Umeri? Thot, në qoftë se do të kishtë pas tak valëk dhe voqëmëri, zemra ti do të kishin dhe voqëmëri dhe në gjymë dyrët. Pse? Sepse do të rritë i qenë dhe i prejë në namazin e ti. Në namazin e ti. Wa kamra ha i lejku mun kufra wa fusuqa wa la isya, dhe ju andalo juve kufrin, mohimin, mos bindjen ndaj Allahut dhe të dërguarit e tij, ulaika humur rashidun, ata të cilët janë udhëzuar në rrugën e drejtë, fadlan min Allahi wa ni'ma. Dhe kjo nuk ishte për shkak të punëve të tyre ose për shkak të asaj që ata bënë, porse ishte një mirësi të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala ju a dha atyre. Wallahu alimun hakim, me të vërtetë Allahu subhanahu wa ta'ala është më i diçmi dhe më i urti. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na bashkojë kështu sikur se jemi në xhenetet e tij të larta. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na falë dhe të na mëshirojë. O sallallahu alaihi wa sallam wa barik ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.